Momentin që bën niyetin njeriu, aty është fillimi I vlerës namazit. Jemi bë gati ose kemi përgatit veten duke marrë avdes. Kemi përgatit veten duke falë në sunet ose duke bë pak dhikr para farzit. Që të përmbledhim përqendrimin ton edhe të bëhemi gati se do hyjmë në namaz të komunikojmë me Allahun xhaleshanu. Dhe kur bën niyetin njeriu edhe thot Allahu Ekber, që jep tekbirin fillestar, shkëputesh komplet nga dynjaja, nga hallet, nga problemet, nga sikletet e dynjas, edhe lidhesh me më të madhërishmin, I drejtohesh Zotit, siç I drejtohen të gjithë besimtarët, 2 miliard besimtar, më shumë ose më pak, I drejtohen Allahu xhaleshanu nga I njëjti drejtim me lutjet e zemrës edhe të shpirtit në gjithë botën, subhanallahu. Veç ta mendosh sa madhështore është. E ke lënë dynjan edhe hallet e dynjas pas? Imagjino se sa I pavëmendshëm duhet jetë dikush që këtë mirësi që të falë Zoti ta inspiroj që të futesh në namaz, ta mundsoj që t'i falësh Allahu xhaleshanu. A keni pa vëllezër pasurinë ose mirësinë ose shëndetin ja dha Zoti xhaleshanu të gjithëve. Madje edhe atyre që e përbuzin Allahun xhaleshanu, madje edhe atyre të cilët flasin kundra Zotit ose propagandojnë kundra të vërtetës. Ke prej tyre që kanë pasuri pafund. Ndërsa besimin, orientimin, namazin, adhurimet nuk ja fali Allahu xhaleshanu, nuk ja mundsoi vetëm sa atij që e deshi Zotin xhaleshanu. Sepse këto janë më të vlefshme se sa të gjithë tjerat prej pasurive dhe prej mirësive të dynjas.